Amico mio. Lui, luz y lui. Vamos tú, vamos. Vamos, Sí, vamos, sí. vamos, todo. Partita, battaglia. Sì. Sí, lui, tua. I have 1,000 people now. Okay. Ti amore. Big match, yes, okay, okay. Ora, So po, annoying. po si je shumë i shumtut më vlla, pa ne është si çë. I am no beautiful, I am no good guy. How do you see me? No sympathetic? Are you speak English? You speak English? I am sympathetic or no? There's I'm sympathetic, yeah. I don't like I, you. yes, you don't like me, but like them. A se po karton në 1,000. Look. Oh wow! Oh baby, oh baby, you kiss my friend? No, She like a girl or woman? Man. I have boyfriend in Costa Rica. Ah! Po çuna mos ta lini në errësirën e çuna. E ka Ka shkuar pas. ma të ftyrë më budalla. Ej, sa Po i buza friend kapu, ajo. sa buza kapu për ditë tu ti se ke ide se ti s'ke ndjekur mua. Ti Po i e pa si friend. po shoku. Oh, boyfriend ajo ty tek punë pishina. Ku ka boyfriend e kajnë? You have boyfriend? Yeah, I have boyfriend. Me too. Oh, wow! Girlfriend. Ah, you have. Girlfriend. Mi tu tu kaj. You Qa have me too. boyfriend, I have girlfriend. Okay. You understand me? Yeah. In Colombia, I but Yeah. you like me. in Medellin. Je, po si çeka ajo lali si shofer kamioni me park me pyll varikarin. You are beautiful. He said. Pyete se ja punon ndërtim ka thonë ky çuni? What you do you doing in your life? Che, che tu trabalha? Ah, I'm working in supermarket. Supermarket. A You know, çeka pa lali kjo ma ka arga, qia rëp me arga me domate, me shalqi. Çeka ndimse. Very good. Very good. He say you are good girl, you working this is good. Kjo më ta plasi gësht unë nga. E, sa le ka çmimi asaj aty për shembull? 15 euro, sa e ka? Nuk është me le kjo, është se njoh. Jo, jo, sa e kanë si çifti kësaj? How you pay have good good Yeah. money in Costa Rica? What you In my work? work, in my work. Yes. Oh baby, oh baby, you speak English? Yeah. My friend, he say you going with money. How much? How much? No, it's not true. Not true. He joking. Oh no. Oh, he say you going with money. Dinero, dinero. My friend, he say you going with money. Yes, Not true. Not true. yes, sure. Pardon, mi të kem Panama. I don't like this situation. He's, Kanë për ta hedha ne nga kati i zët. he's little crazy. You TikTok have this problem. You understand me? Yeah. No No, stress. no. This yes, he say yes. No, you no E say. frigë le kanë. You want to. You understand me? Hajde, E, o lunga, ti me bën not fit? Unë, jare, na, kape. Që ka rrotgari fara, shoka. Ja, si se na qave karin që i fsharë dhe me këtë të rest. E, asi qos na gjytën, bari karin. Na gjuni noj senda çuna se na humbët lojën valla. E, o vlla, po si bje, sa lek bëhet pishina me hy? Sa lek bën piscina këtu e ka Ah. marrë unë te me 20 dollar dita. Komplet të gjithë hotel, e? Po, me të gjitha ngrënje, pirje, ka dhe kafe për ty. Sa lirë bojna ne jo shumë. 20 euro, ja, qyaj. Pa mirë, o çuna, po na gjuni noj sendar, por. Pa rri edhe keq kjo, po kjo rrina për hostelin, na për vari karin. E, o vlla, këtë falën na njoni, thot përshëndeti qik lungën. Qa pallosi. E, pa rrina për hostelin, kjo po kjo pu fort fara, o shok, era qara, po ty era kom. Unë risi bar bone, Allah, si zorraxhi, unë kam ngelur rrugëve këteja, nuk... Kjo qira fara, jo. Ti ta shijoj jetën, kjo po mirë ta shijoj, vari kaj, po me nejt me 800 vet bleve shijoj edhe unë ashtu. Unë e kam 1200. E, po qa, 1200. qa? Po 800 veta, thomë si rrinë 500 vetë, se nuk ka 500 i ka për natën, njerëz Pa jo, besuar. 10 centime ti, 10.000 veta sipër, po s'kan kry punën në Kolumbi, dy pa 24 orë, shqiptar. Se kujto të kujto të s'ka kontakte shqiptar tani? Prici, ti ke shumë veta, Prici. Tani si mendon, a jam i suksesshëm me 500 veta me një vit TikTok, pranoje? 500 i ke pas të kohë të fundit, me 200, me 100 ki qenë. Jo, asnjëherë me 200, gjithmonë 500, 400, 1000, O vlla, për zotin. o Anxhon, Eh. po e dënimin, po the. Po jo, s'donte, Po dal, krye ta shifsha djalin. Ah, thirrë ta qisha, në Po unë. je më rëpqime, a s'ke marrë fund alo, a? Po? Alo, s'ke, alo, thom, s'ke shku atje? Hajde një çuna, na gjuni në i se do çuna. A ke pas me shku në Austri? Po i pësoti familjen në darë, se bëj shaka. Po e follove në thirrë. Po, ta bëj vlla jot. A je gati për lojët me dënime, si dikur? Vore çfarë dënime? Me pi vaj, me pi shorë. Ja, shurë, ja. Mirë vaj. Se dia kam. Ke, shi që shtëpi e ka bo, hapa shtëpi njerë? Ta jemi ma ka ble. Kush? Ta jemi Dubajit. Jarë. A sa, po pse s'ma bleve dhe mu i shtëpi, të e dotra. Ta kisha ti për faleminderit, unë të kisha ru gjithë mirë në jetë, s'kisha shaj si këto tjerë. Hapi e ta këshyrë si e ke bo? A ta ka ble apo ta ka rregullu, o kar? Ja, se jemi e ka ble banesën ti tërkush ma ka rregullu. Banesë, sa pare? E, 57.000 e ka ble veç banesën. Qia, modrën, o, shok, o qa bane, pra ne kanë ngellë një pale. Ja, be, se jemi po më shumë ve. I një ma shumë ve. Bili mu më ka thonë, mos me ja përmen. Rëp shia, rëp të plak, 50 ca mijë euro shtëpi, mi dhan 50 ca mijë euro që është mund arratohem. E, ato për me dënim. Çfarë dënime? Dënim me pi një gotë me vaj, po hupe, po fitove ta gjuj një aeroplan. Ja, aj, s'moj me pi. Se edhe s'kam shumë edhe me as keq. Okej, hape ta këshyri. Po s'kam gjys me as keq tani për nesër mi fëmijëve mi bo. Qa shtëpi, edhe me drita pi disa, si e ka po drita. Po që të drita pse i beni ju shqiptarët se kam kuptuan, si me kanë shtëpi kurvash. Se e ka bo si led është, led është. Po ba që asë me e në shtëpi publike, shtëpi kurvash. Po që janë ata drita karje, por aty shtëpi serioze me familje, drita kurvash. Jo be se nole. Po nale, ato di unë se nale, po pse i keni vu kët, me argju paret? Jo bes 3 euro, 10 euro, s'kushtojnë ma shumë. A e marrë borë amerikane. Rëp 50.000 euro shtëpi, pa mirë se po një kam posi gjëna se s'ka rëp. A të losim nesër? Ysh dush. Jo, hallëgjia është shpyrti për zotin, po nuk ka djali keq të gjeni. Rëp. Ka pas bo dënime të forta, a ma men që kena pas bo kem kanë burg. As, po tani mo e lova. Nazmin, a ma men Nazmin, se gjute. Nazmi Morinën. Po, unë shoh me rëp ata i gjuj.